Vdesi riu nga Fush Kosova në një aksident trafiku. Në një aksident trafiku ka vdekur i riu nga fshati Pomozotini i Fush Kosovës, Erolind Restelica. Lajmin për vdekjen e tij e kanë dhënë familjarët. Ju njoftojmë me dhimbje të thellë të gjithëve, familjeve, miqve dhe dashamirëve se sot, më datë 25/10/2025, pas një aksidenti, ndroi jetën nipi jon, Erolind Musaj Restelica, thuhet në njoftimin e familjes. Familja thotë se për ceremoninë e varrimit do të njoftojmë me kohë.